Atletika Shkodrane është më e mirë e Shqipërisë për vitin 2022. Ekipi vllazinisë përmeshkoi në drejtimin e Albert Marashit, Dorian Tafës dhe Bruno Rotani të Jetmir Jahajt, u shpall kampion i Shqipërisë. Suksesi u arrit në garat e kampionatit kombëtar për të rritur, zhvilluar për 2 ditë me radhë në pistat dhe pedanat e stadiumit Elbasan Arena. Bazuar në rezultatet e arritura, duhet thënë se Vllaznia ishte haptazi dominuese ndaj ekipeve të tjera. Këtë e vërteton edhe pika varazhi në mbyllje të garave, ku Shkodranët grumbulluan 194 pikë, përkundrejt 78 të Skënderbeut dhe 50 të Mjeshtria Durrës. Një titull kampion që vjen në Shkodër për të 14-in vit rallazi, që ka tregon për punën këmbgulse, sistematike dhe profesionale që stafi i trajnerëve bën me sportistët e talentuar. Krahas titullit kampion, Vllaznia i gëzohet edhe trofeut të sportistit më të mirë të aktivitetit, kupë që u dorëzua në duart e Franco Burrajt. Atleti që servitet nga Bruno Rotani u shpall kampion në vrapimin 200 metër në garë, ku përmirësoi rekordin kombëtar me shifrat e reja 21 sekonda 29 qintat, ndërsa më herët ai kishte rekordin 21 sekonda e 45 qintat. Krahas Franco Burrajt, në garën e 200 metrave edhe vendi 2 i 3 shkoi për atletet Shkodran, Leandro Çardakun dhe Lulzim Çengelin. Një tjetër kampion shqiptar nga Vllaznia është në garën e 400 metrave me pengesa. Durian Idrizaj regjistroi kohën 54:40. Vllaznia dominoi edhe në garën e kërcimit tre hapësh, ku atletet e saj merituan tre vendet e para, Muhamet Çengeli, Kolin Dokiri dhe Erti Duka. Një tjetër titull kampion u fitua nga gara stafetes 4x400 metra në kohën 3:25, ku pjesë e saj ishin atletet Franco Burrajt, Leandro Çardaku, Lulzim Çengeli dhe Durian Idrizaj. Me këto aktivitet, federata jonë e synon që të marrin pjesë në Small State, që do të bëhet më 11 qershor në Malt. Kemi Senior Balkan Championship që do zhvillohet në Krajova. Kemi edhe disa aktivitete, po aktiviteti që kulmon më shumë për federatën tonë dhe federatën botërore do të jetë në Oregon, që do zhvillohet në Korrik nga data 14 deri në datën 21. Ku në këtë aktivitet ne pretendojmë që shkojmë atletën tonë Luisa Gega, e cila ka kapë normën kualifikues të tashmë. Ne pretendonim që shkojshim edhe me atletin Izmir Smailaj, por për arsye sepse në Kupën e Shqipërisë që u zhvillu në Shkodër, ai u dëmtua dhe do të jenë doktorët ata që do të vendosin si do të jetë ecuria e këtij atletit.